Përshëndetje, sipas kërkesës po të informoj me një përmbledhje të rejave më të rëndësishme deri tani. Janë rritur rastet e reja me COVID-19 në vend. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se në 24 orët e fundit 629 qytetar kanë rezultuar pozitiv me virus. Ndërkohë, 7 qytetar nuk e kanë fituar dot betejën me COVID-19 nga 8 që ishin një ditë më parë. 3 persona kanë mbetur të plagosur pas një aksidenti të rënd të ndodhur në aksin Tepelen-Gjirokastër. ABC mëson se aksidenti ka ndodhur rreth orës 17:10, ndërsa të plagosurit janë shoferi RK rreth 35 vjeç, banues në Skrapar, pasagjerët shtetasit të 56 vjeç banues në Greqi dhe SC rreth 50 vjeç banues në Tepelen. Ata po marrin ndihmën mjekësore në Spitalin Rajonal Gjirokastër. Mësohet se aksidenti është shënuar në vendin e quajtur Shkalla e Zez, ndërsa makina tip Peugeot ka dalë nga rruga dhe ka përfunduar disa metra në humner. Fatmirësisht makina nuk ka përfunduar në lum. Një 80 vjeçar në Vlorë ka humbur jetën pasi u rrëzua në një pus. Bëhet e ditur se ngjarja e rënd ndodhi ditën e sotme rreth orës 17 në fshatin Nartë. Pusi ku u rrëzua i moshuari me inicialet KK ndodhi në borën e banesës së tij. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes. Presidenti Recep Tayyip Erdogan ka urdhëruar që të shpallen non grata 10 ambasadorë të cilët kanë kërkuar lirimin e aktivistit Osman Kavala. Sipas Erdogan, për 10 ambasadorët ka urdhëruar Ministrinë e Jashtme që të merret menjëherë me shpalljen e tyre non grata. Deklarata e këtyre ambasadorëve për lirimin e Osman Kavalas, Erdogan i ka cilësuar si të vrazhda dhe sipas tij askush nuk mund të japë udhëzime se si duhet qeveria turke të veprojë. Osman Kavala është një filantrop që ka qenë i burgosur për disa vite dhe që së shpejti do të përballet me akuza për spionazh. Kaq për momentin, ne do të përditësojmë çdo të re dhe do të të komunikojmë sa herë që ti e kërkon. Faleminderit që ndiqni ABC. Për lajme më të hollësishme dhe detaje të reja, vazhdo lexo abcnews.al.